përgatitja më e mirë për të nesërmen është duke bërë më të mirën tënde, sot. Ka që mesazhi që Mevlana Shaba ka përcjell nga Instagrami i tij ditën e sotshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Siç duket, Mevlani ka një mesazh shumë të rëndësishëm për të dhënë djegësve të tij. Pasi që të arrish diçka të mirë ditën e nesërme, duhet që të punosh shumë fort ditët e sotme. Kjo me sa duket ka vletur pasi shumë reagime ka patur në storin e tij.